Byroja Kombëtare e Hetimit në SBA është përfshirë në hetimin e sulmit kibernetik që nxorria është funksionit për një javë platformën qeveritare i Albania. Duhet përmendur këtu edhe fakti i përfshirjes së FBI-t duke na dhënë mbështetje nga dita e parë apo dhe shërbimeve të tjera inteligjente. Në një konferencë shtypi, pa gazetar, zëvendës kryeministria Belinda Balluku dhe drejtoresha e Akshit Linda Karçanaj, than se edhe pse kanë kaluar 14 ditë nga goditja, sërish disa shërbime janë jashtë funksionit, pasi po punohet për t'i rikuperuar. Mund të them që mbi 98% të shërbimeve online janë tashmë funksionale. Të vetmet shërbime me të cilat ende po punohet janë njësimi diplomave dhe certifikatave të lëshuara nga institucionet e huaja, vërtetimi ndihmës ekonomike i pagesës aftësisë kufizuar, i kërkesës për të përfituar nga programet e strehimit social, lista e notave dhe vërtetimi diplomës për studentët që kanë ndjekur Universitetin e Tiranës, kryerja e pagesave të ujit dhe energjisë elektrike, dhe nën shërbimet që lidhen me to. Balluku theksoi se sulmi ndodhur ndaj databazës shtetërore po përdoret si një mësim për të shmangur incidente të tilla në të ardhmen. Sulmi kibernetik ndaj Albanias po hetohet edhe nga Prokuroria e Tiranës për të paktën 4 vepra penale që kanë të bëjnë me cënimin e sigurisë kompjuterike.